Në rinjë se me temën e parë, një rast makabër që sigurisht ka ndodhur gjatë ditës së djeshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i njoftuar të gjithë edhe nga rrjetet sociale se çfarë ka ndodhur që një person ka lënë të vrarë 22 të tjerë, 22 persona dhe ka vrarë dhe ka plegosur mbi 60 persona. Është një person i cili në fakt thuhet që i një armë të mirë, thuhet që është pjesë ka qenë ushtarak, nuk dihet ende një informacion shumë i qartë për këtë ngjarje, ka media të ndryshme që ka ngjarje të shumta, ka momente të ndryshme dhe sigurisht edhe specifika të ndryshme se për këtë ngjarjes. Media të ndryshme do, ju po i vini re në fakt që shifrat kanë qenë të ndryshme, nuk dihet ende as numri i të vrarëve. Gjithsesi ne mbetet për ta diskutuar edhe me të ftuarit tan, siç raportojnë ngjarjet e mediat ndërkombëtare, sigurisht gjëja ka ndodhur në Maine, policia ka urdhëruar banorët të qëndrojnë brenda dhe të mbyllin dyert sepse sulmuesi është ende i armatosur dhe i lirë të paktën deri në orat e vona të mbrëmjes. Gjithsesi ju keni parë fotografinë e cila është shpërndarë dhe është bërë virale, ai është ende duke kërkuar, nuk e dim se sa informacione ka, kështu që nuk po zgjatem më tej sepse më shumë informacione do të na jap Erida Kaudil, e cila është police në Florida, që mund na informoj më shumë për këtë ngjarje, qoftë edhe si qytetari, por qoftë edhe në pozicionin e saj si pjesë e policisë. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes Erida, mirë se vjen. Ne dham në fillim disa informacione, përmenda pak edhe në fillim që është ende e paqartë dhe informacioni apo shifrat, mund na përditësosh pak më shumë se çfarë ka ndodhur dhe si jemi edhe me situatën në fjalë deri më tani. Me sa po shikoja sot në darkë, në fakt, neve deklaroj governatori i Maine, deklaroj që ishin 18 të vdekur dhe 13 të plegosur. Si shtë ju e thatë, është akoma në kontrol, që të vënd për kontrolojnë të FBI-a, gjithë janë përfshirë me sa pash, sepse është një gjare shumë dramatika. Gjithë se si, dhe më thënë, qështja e armëve këtu në Amerikë është shumë është një temë që her pas here dhe është shumë emocionale për të gjithë ne si i thonë, sepse ca janë pro dhe ca janë kundra. Po fakti është që këtu kushtetuta e dytë, e cila është stabilizuar në vitin 1791, shumë kohë para se ne të ishim këtu dhe kur Amerika është vënë, është stabilizuar dhe mori independencën e vetë, kanë të drejtë, njerëzit kanë të drejtë të mbajnë armë. Qartë, dhe kam mbetur që atëherë për rasteve të mbrojtja, apo jo? Po, është e drejta e çdo shtetasi amerikan që të ketë armë. Gjithsesi, domethënë kjo ligj ka dhe kufizimet e veta, nëse je dënuar me akte me krime të rënda ose me akte dhunë ndaj familjes, janë gjëra të cilat ta kufizojnë ty këtë të drejtë, por që gjithsesi domethënë është një drejtë. Erda, drejtë që çdo njeri këtu ka. A flasin për shembull profesionist në panelet të ndryshme televizive për këtë masakër që ka ndodhur në Maine? Po, flasin, është një, normalisht dhe me thënë, është një gjë shumë traumatike dhe është një humbje shumë madhe për gjithë ne, jo vetëm për shtetin e Maine, se kryon këtë debatet që ne i kemi already, dhe me thënë. Po, kur flasim që flasin, bë një analiza për një profil të autorit të ngjarjes në këtë rast? Pra bërë një profil të kuptojnë se nga vjen, çfarë shkollimi ka, ka një problem të shëndetit mendor apo jo? Po mundohen, normalisht, të me thënë informacionit janë të kufizuar, sepse është nën 30 orë që kjo gjë ka ndodhur, dhe është shumë e vështirë për policinë që t'japin dhe një informacion detaj, mi gjithë të njërës të duan, normalisht, po dhe ata tani po mundohen stabilizohen që kanë vetë. E kuptoj. Erida, ndërkohë ne kemi këto informacione, po lexoj diçka dhe sigurisht ta konfirmo ose shto diçka ose na sjero lidhur me këtë situatë. Unë e përmenda edhe në fillim të në hyrje që thash janë bërë publike dy fotografi të autorit të fjalë. Robert Card, i cili thuhet që është trajnuar si instruktor i armëve të zjarrit në qendrën servitore të rezervës ushtarake të Shteteve Bashkuara të Amerikës, është cilësuar si një person që njeh shumë mirë armët, po ashtu edhe me një formim ushtarak. Por thuhet që Cardi ka qenë i shtruar një qendër të shëndetit mendor për 2 javë dhe verën e këtij viti. Ky është informacioni që ne disponojmë. Çfarë thuhet më shumë për personin në fjalë? Me sa lexova dje ndark, nuk e kishin konfirmuar, po ai është ushtarak rezervë, domethënë rezervist, në forcat ushtarake. Me sa pash dje nuk e kishin konfirmuar që ai nuk ishte instruktor armësh. Jo, nuk ishte. Gjithsesi, domethënë
Me sa pa shumë, me sa lexova, Army e kishte konfirmuar që nuk ishte instruktor. E kanë gjithashtu konfirmuar që ishte shtruar në një përndim mendor në një spital. Po. Po ato janë detajet cilat ne kemi so far, domethënë nuk është asgjë nuk është konfirmuar që konkretisht. Ka qenë shtruar në një klinik për shëndetin mendor. Po dihet se si ka dalë nga aty? Nuk, do me thënë, varet nga të e njëjë që nuk asë ti asë nësë kemi për ti marrë vesh, me kuptimin që diagnozat mjekësore këtu janë shumë të mbrojtura dhe nuk kam për të deklaruar publikisht. Qitëse si do me thënë, ajo është një shtetë ndryshe, këtu kene në vitin 2018, në basi Marjorie Stoneman Douglas High School Shooting ndodhi, bë një akt dhe të cilin, në qëfëse një person është marrë në kujdestari spitalore ose mjekësore për gjëndje të rënd mendore ose diçka që ka të bëjë me krizën mendore, këto policia me anë të qytetit ka të drejtën të bëjë një risk protection order quhet, e cila është një urdhër nga qytet që ne i sekuestrojmë gjithë armët, derisa qytetat deklarojnë që okay, ky njeri është në rregull për të marrë armët mbrapsht, sepse ajo kushtetutë shumë e rëndësishme këtu kanë dhe e trajtojmë me shumë. A është bër kjo gjë? Pra ky rregull ka funksionuar edhe për rastin konkret? Dihet në rast se i është kontrolluar, ka pasur një vëzhgim nga ana e policisë pasi e ka dalë nga spitali? Do me thënë, ai është një ligj që është bën këtu në Florida në 2018, dhe me gjithë se United States është, Amerika është një, gjdo shtet ka fuqit e veta që të imponoj loj ligjesh që mund të aplikojnë shtetit ti. Se nuk e din që se Maine ka këtë ligj, për që e di që ne këtu në Florida e kemi dhe e përdorim. Pra, nuk, në Maine, ku ka ndodhur ngjarja, nuk dihet nëse ekziston ky ligj, por mbajtja e armëve në Maine lejohet për ta konfirmuar? Po, mbajtja e armëve, domethënë mbajtja e armëve është drejt federale, sepse është e kushtetutës, dhe kot për kuriozitet për shikoja të numra dhe ndarë, domethënë, dhe në bazë të një studimi që është bërë në 2021-in, Texas është numri 1, që ka 45.7% të banorëve që kanë armë leje. I bie Texas i ka 30 milion njerëz, domethënë mbi 15 milion njerëz janë të armatosur me leje. Pra 15 milion njerëz vetëm në Texas kanë armë ligjërisht. Ka 30, correct. Po. Kurse në Florida ne kemi 8 milion, 22.6 milion njerëz totalisht. Po. Dhe mbi 8 milion janë të armatosur. Pra më shumë se sa një treta edhe në Florida. 36%. Tashi duhet mbash në mendje që këto janë deklarimet me permit. Një gjë që ndodhi këtu kene këtë vit, në një korrik të këtij viti, guvernatori bëri një ligj të ri me të cilin nuk ke nevojë të marrësh armë leje për armë, për të mbajtur armë. Sepse again, domethënë të drejtat e mbajtjes janë një gjë, por nëse ti ke procese penale, dhunda familjes, këto gjëra të hiqin. Si e ka hequr kërkesën për të kërkuar një armë? Për të mbajtur permit, do më thënë aty, po, atë hartën që këti aty, po? Që të dërgova, ajo të regon gjithë shtetet që, për shumë, për të shikosh Texasin, gjithë atë që janë të zeta, janë shtetet me cilat më shumë bashkë armë, po s'kene për permit. Deri në një qeshor, o një korik të këti viti, duhet kishe permit që të mbaje armë. Leje, po, permit, po. Po, atë ligje hoqën. Leje, më pajtë, leje, po. Okay. Kurse tani nuk duhet mas leje për të mbajtë. Po, ju që jeni në polici, Erida, sa herë përballeni me situata të tilla? Është e shpesht njerëz të cilët kanë armë, njerëz të cilët sulmojnë, ndoshta edhe nuk e shkrepin armën, po godasin me të. Fizikisht flas. Sulmimin fizikisht jo, nuk është më shpesht tu ku jam unë, po që hasemi me armët ditë për ditë. Nuk ka një makinë që unë sendaloj që nuk ka armë dhe ajo është një gjë e pranueshme këtu, sepse kemi një shprehje që një njeri i keq me pistolet mund ndalohet vetëm nga një njeri i mirë me pistolet. Dhe këtu ke 900 polica në këtë qytet për shembull, me 1000 veta më shumë me pistolet me intencione të drejta dhe të mira, na ndihmojnë dhe neve në një kuptim. Qartë. Pra është pak e vështirë që ta monitorosh gjithë shtetin e madh. Po. Ndoshta mund të pyesë për denoncime. Denoncime kryesisht për armbajtje pa leje. Nga kush vijnë? Pra janë persona të cilët janë të rinj, janë persona që, pra, në momentin që dikush akuzon dikë që po mban armë pa leje, apo ka sulmuar, apo ka shtën drejt një personi, kjo grup, pra ky grup,
ka ndonjë lloj pike të përbashkët, janë të rinj, zakonisht janë më në mosh, janë persona të cilët kanë probleme ekonomike, probleme të shëndetit mendor, ka diçka që i bën bashk? Me thënë të drejtën, këtu në Florida është e pritur që një në dy persona, një në tre persona ka armë. Do me thënë është gjë shumë e pranuar, dhe për të dhe një ide si kanë ndryuar gjërat gjatë 10 viteve të fundit, në vitin 2013, vetëm 4 shtete nga gjithë shtetet e Amerikës nuk ishin nevojë për permit. Tani, në vitin 2023, pas 10 vjetësh, Florida ishte viti, shteti 26 që e bëri këtë devijim të ligjit, që nuk e nevojë për permit, për leje që të marrësh armë. 26? Një 10 vjeçar kaq të... Pa. 26. Një 10 vjeçar kaq të vogël, ka pasur një ndryshim kaq të madh për mendimin tim, sepse jam mbi gjysma e Amerikës që tani thotë, ok, nuk e nevojë për lejet mbash armë, sepse është drita jote konstitucionale. Po mirë, dakord që lejohet, por kam fjalën denoncime për persona të cilët gjuajnë me armë ose plagosin me armë, që i përdorin këto armë nuk, për qëllime negative. Nuk është, besoj apo jo, nuk është më përhapur, nuk si problem. Nuk është më përhapur, okay. Sepse nuk është më përhapur, sepse të gjithë kanë armë, domethënë çdo njeri asumë që çdo njeri është i armatosur dhe nuk para... Qartë. Erida, okay. E di ku jam kurios e kulturës shqiptare. Shqiptarët ambajnë armë në Florida. Do më të nështë drejta të tjore religjore, por sigurisht. Të ashtë mund që unë nuk shkoj asë për të blerë ushqime ose për një loj futboli pa armë. Vërtet, duhet gjithmonë të amaresh me vete. Po dakord, po ti ke një profil tjetër. Është pjesë ime. Dakord, po ti ke një profil tjetër, ti e në profilin e policës, kështu që është e pashmangshme kjo. Po flas për shembull njerëzit e tjerë të familjes tënde, miqtë tu të cilët mund të jenë shqiptar. Sigurisht atyre u lejohet me ligj, po e marrin ata armën me vete? Jo, se besoj se ajo kultura akoma na ndjek. Pa shiko. Asë një familjen time, për shumë, nuk më banë armë, sepse ati e ke ne, për shumë, ati e ke ju, nuk është lejushme. Dhe me thënë drejtën, kur vijan dhejnë, dhjem që kësi, si po më mëngon të qka, por... Pse nuk e, këtej nuk e më banë armën? Jo, nuk mundem, se është ligje tje. Dekord, po ti për shumë ke bejgjën e policisë, ndoshta edhe mund të të lejohet. Nuk para, jo. Nuk para. Dhe me thënë, të bezdis kur vijen në Shqipëri edhe nuk e ke armën me veta? Po. Ndihesh e pasigurt se këtë duat kuptoj. Si të bën të ndihesh ty që i rri çdo ditë me armë? Pjesa e saj është pasiguria, dhe është fakti që nuk ke asgjë për ta mbrojtur veten nëse diçka ndodh. Dhe kur ke fëmijë, për shkak kur ke familje, ndihesh sikur je e pafuqishme, nëse diçka ndodh ti nuk mund të bësh asgjë. Qartë. Pra, ti thua që ne na ndjek pak kultura jonë shqiptare që duke qenë se këtu nuk lejohet arma, kur vinë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk e kanë këtë pjesën për ta mbajtur armën me veta. Po, ndodh ndonjëherë që, po, çfarë thonë ata? Ke folur me ta për shkakun pse nuk e mbajnë armën? E bisedon? Me thënë drejtën, një pjesë e madhe e kësaj me gjithë që kanë folur, duke përfshirë dhe vllajën dhe nëse vllajë tim, është kanë frikë. E kanë frikë armën. E kanë frikë armën. Për mendimin tim është edukim. Për mendimin tim është edukim, sepse është një vetë mbrojtje. Qartë. Nuk është... Po pse? Është si që jep makinës. Në qëllim është frikë, po pastaj mësohet. E drejtë, po ka shkolla të caktuara në Amerikë për shkak të mësuar se si të përdorësh armën, sepse me rastin, unë mund të jetë një shtetas amerikan, mund të kem të drejtën të përdor armën, po nëse nuk di ta përdor atë, nëse nuk di ta karikoj, nëse nuk di ta shkrep, nëse nuk kam fuqinë për ta mbajtur, ç'më duhet arma? Neve jemi shumë të përfshirë, neve policia këtu është shumë e përfshirë me edukimin. Një pjesë e madhe e punës tonë është edukimi. Mund të them, mbi 60% e punës time ditore është edukimin. Në qëfësa jo është për armën, qëfësa jo është për ligjet rrugore, në qëfësa jo është për çdo gjë, çdo fush. Dhe ne fokusohemi shumë në atë gjë. So, këtu, çdo muaj, policia vë një klasë, 4 orë, që është shkon tek policia ku jemi ne dhe të mësojnë për armën, si ta hapësh, si ta mbyllësh, si ta... A, pra duhet të paraqiten, si ta gjuash. Qartë. Pra duhet të paraqiten qytetarët tek rajoni i policisë dhe të mësojnë se si ta përdorin armën. Po në shkolla lejohet? Jo, mëso më thënë ka vende normalisht që armët janë të ndaluara, si për shembull gjykata, shkollat. Shkollat, spitalet nuk i lejojnë. Ka dhe vëndesh që janë
që dhe ne mund t'i hamëndi, me marrë me hamëndi që nuk lejohen, por në publik lejohen. Erida, që mbas masakrave të shkollave, çfarë ka ndodhur me, me këto institucione? Pra, nëse unë jam me armë, kam të drejtën që të kemi një armë, sepse ma jep të drejtën kushtetuta, po afrohem pra ma bjenteve të shkollës, dhe qëlloj, atër si do të mbrohet një mësues, si do të mbrohet një drejtues shkollë? Do më thënë, është shumë e vështirë për mua ta, në fillim, 10 vitet e para ishte shumë e vështirë ta të mësohesh këtu, sepse unë isha në Shqipëri, isha ke kolegji turk, po si dëshit tjetë, shkollat ishin shumë të hapura, hyrje, dilje, kurse këtu janë si, si thonë, si kështjelle, janë si forcë, do më thënë, me kuptimin që çdo shkollë ka një policë, ose dy, minimal, brenda, të armatosur, dhe çdo derë është mbyllur, çdo gjë është e kontrolluar, është me kartë, nuk mund të thjesht hysh në shkollë. Ka sistem sigurie. Çdo gjë, siguria e shkollave, o siguria e shkollave këtu kanë është një gjë, është një gjë primare që neve nuk bëhet kompromis thuaj në asnjë moment. E marrim shumë absolutisht jo. Erida, ti the pak më përpara se kur vjen në Shqipëri ndjehesh pak e pasigurt, sigurisht që s'kish armë. Jam kurioze sa herë të dashur ta përdorësh armën. Për të vetë mbrojtur apo për qenë nën kontroll, nuk e di. Nuk është fakti që sa herë përdor, është fakti që nuk e opcion tjetër. Këtu ke nërë për shumon, ndodhë diçka ke ambulancën, zjarfiksen, policin, ami policin, ke helikopterin, ke drones, ke lojloj gjërë që mund vinë të ndimojnë. Atje nuk besoj se kemi tita të resurse, se kam parë, do me thëmë, dhe kemi shumë nevojë për shumë gjërë atje që ne nuk i kemi, dhe kur mësoj është që i ke, kur nuk i ke, i ndjenë shumë ndjesën. E, kuptoj. Mirë, të falenderojmë shumë që ishe me ne. Erida. Punë të mbarë, përdorim të sigurt të armës. Dhe sa më pak të përdorësh, kjo është e rëndësishme. Faleminderit. Falenderojmë shumë që ishe me ne në bisedë.